I shkreu i aliancës kuqezi, juristi Kreshnik Spahiu ka dalë mbrëmjen e dieshme me një pyetje në rrjetet sociale. Ndërkohë që sot Ilir Metën dorëzon detyrën si president i vendit, Spahiu pyet për çfarë do ta kujtoni Metën si president. Pas kësaj pyetjet menjëhershme kanë qenë reagimet e qytetarëve, të cilët kujtojnë nga vjedhja e floririt në Krap deri tek thirrjet për të mbyer sfurqet, hanxharët e sëpatat për të luftuar kundër vjedhjes së votave nga Edi Rama, e të tjera bëma skandaloze të Ilir Metës, që nga sot për fatmir do të quhet ish president. E gjithë bjen dakord që bëma përveç se skandaloze, por që edhe turpëroi kombin shqiptar, ishte padyshim lufta me amerikanët. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që ulin si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.